بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Falënderim i takon Allahu subhanahu wa ta'ala, atë falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë. Salavatë dhe selamet tona i adërgojmë dashurit tonë Muhammedit sallallahu aleyhi wa sallam, familjes ti, shokve ti dhe gjithë atyre që e pasojnë rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vëllezër nderuar, me lejen Allahut Azza wa Jall, me ndihmën e Allahut Azza wa Jall, arritëm edhe në këtë natë të bekuar të muajit të Ramazanit në natën e 27. Elhamdulillah, falënderimi i takon Allahut Azza wa Jall për çdo mirësi. Falënderimi i takon Allahut i cili na mësoi së pari të arrijmë Ramazanin, e pastaj të agjerojmë Ramazanin, e pastaj të shfrytëzojmë Ramazanin, e që sonte elhamdulillah të arrijmë edhe këtë natë. Nata e 27, ku mendohet dhe thuhet nga shumica e dietarëve që kjo natë ka mundësi të jetë nata e kadrit. Megjithse dietarët kanë diskutuar nëse ajo është në natën e 21, apo në natën e 23, apo në natën e 25, 27, apo 29. Mirë po shumica e dietarëve kanë anuar që ajo më shumë mund të jetë në natën e 27, nata e kadrit. Çka nënkupton nata e kadrit? Çka do të thot nata e kadrit? Pse kjo natë është kaq madhështore? Pse kjo natë është kaq me vlerë të madhe? Cila është rëndësia e kësaj nate? Cila është vlera? Cili është shpërblimi që ne mund të arrijmë në këtë natë? Allahu Azza wa Jall në një sure të madhe, në një sure me vlerë të madhe, në një sure të njohur për shumicën tonë, Allahu Azza wa Jall zbriti ajete edhe tha: Inna anzalnahu fi lejlatil qadr. Ne e zbritëm atë në natën e kadrit. Ne e zbritëm atë. Allahu Azza wa Jall e zbriti Kur'anin, ashtu si që tha në ajetin tjetër: Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an. Muaj Ramazan në të cilin Allahu e zbriti Kur'anin. Kur në Ramazan, në cilën ditë, në cilën natë? Në ajetin tjetër tha Allahu: Inna anzalnahu fi laylatin mubarakah. Ne e zbritëm Kur'anin në një natë të bekuar, në një natë të bereqetshme, në një natë të madhe. Ajo natë është nata e kadrit. Wama edraka ma lejlatul kadr. A e diti, ku e diti, qka është nata e kadrit? Qka është nata e kadrit? Allahu Azza wa Jall na të regon të gjithve që ne ta kemi parasysh ti kushtojmë rëndësi të madhe kësaj nate, sa që kanë thonë dietarët, sikur ajo natë të ishte në mesin e gjitha netve të vitit. Gjatë gjithë vitit, brenda atyre netve është nata e kadrit, pa na të reguar Allahu që në Ramazan, pa na të reguar që në 10-shin e fundit, pa na të reguar që në netë tek, si kur ta dinim që ajo natë brenda vitit është kjo natë e madhe, do t'ja vlente dhe do t'meritonte që ne gjatë gjithë vitit ta kërkojmë këtë natë. Mirë po Allahu Azza wa Jall na lehtësoj shumë dhe ne nuk e kërkojmë gjatë gjithë vitit, po as gjatë gjithë Ramazanit. Allahu na mundsoj që ta kemi parasysh në 10-shin e fundit, dhe këtë nuk e la të tërë që ne ta kërkojmë në çdo natë,
në dhjetëshin e fundit në netët tek, e që këto net mbeten shumë pak, që ne të mundohemi dhe të angazhohemi, që të arrim këtë natë të bekuar, e nëse e arrim atë, e nëse e qëllojmë atë, e nëse e shfrydëzojmë atë, e nëse i bëjmë ibadet Allahut në te, tha Allahu Azza wa Jall, Lejletul Qadri khairun min elfi shahër. Subhanallah. Qfar dhurate dhe qfar mirësie nga Allahu Azza wa Jall për këtë ummet, për gjithë neve, për këta besimtar, për këta musliman. Qfar mirësie? Khairun min elfi shahër. Kënat është ma me vlerë, ma me rëndësi, ba e madhe, ma me shpërblim se 1000 muaj. Subhanallah. Afërsisht 83 vite e pak, 83 vite në një natë, në një natë a i cili ban ibadet si kur të këtë ba ibadet 83 vite. Qfar shpërblimi i madh është ky, cili prej nesh i ka 83 vite rall në mesin ton, cili prej neve do të jeton 83 vite, e cili prej neve do të adhuron Allahun 83 vite. Dhurat e madhe nga Allahu Azza wa Jall në atë natë që ti falesh si kur të falesh 83 vite, në atë natë që ti qëndron në sejgjde si kur të kesh qëndruar 83 vite, në atë natë që ti lutesh si kur të jesh lutur 83 vite, në atë natë që ti ban ibadet si kur të kesh bo ibadet ndaj Allahut Azza wa Jall 83 vite. Gjithë ky shpërblim i madh nga Allahu Azza wa Jall në këtë natë të bekuar, andaj se cili prej nesh mundohet, angazhohet, djersohet pak, letë djersohemi pak, letë djersohemi pak për hir të Allahut Azza wa Jall. Po a dini ne sa jemi djersuar për punët e dunjas? A dini sa herë gjatë jetës tonë jemi djersuar në punë, në angazhime, në obligime, po qoftë edhe në lojra qefi, edhe në futbol, edhe në gjëra tjera? Le të djersohemi pak për hir të Allahut Azza wa Jall. E ai i cili djersohet sot në dunja për Allahun Azza wa Jall, ati do t'ja lehtëson Allahu atë dit ku djeli do t'jetë mbi kokat e njerëzve, atë dit ku disa prej njerëzve do t'jenë në tjerës deri në nije, e disa deri në gjuj, e disa deri në mes, e disa deri në fyt, e disa do t'i mbulojnë djersët për t'a lehtësuar Allahu ti këtë ditën e djersëve të mbuluara. Duhet të djersohemi pak në dunja. A jeni djersuar? Elhamdulillah. Po një herë le të ndodhë në jetë që një të mundohemi edhe djersohemi për Allahun Azza wa Jall në ibadet, në namaz, në sejgjde, në një natë e cila është ma me vlerë se 1000 muaj. E në këtë natë, jo vetëm njerëzit, jo vetëm ne që jemi të buar, dhe jo vetëm besimtarët në vendet të ndryshme që janë duke adhuruar Allahun, tha Allahu Azza wa Jall, të nëzëllu l'melaiketu ar ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli emër. Në atë natë, në natën e kadrit, zbresin melaiket prej qelli, jo vetëm njerëz që janë zgjuar, jo vetëm njerëz që natën e kanë bot ditë, jo vetëm njerëz që janë ngrit nga gjitha anët që të adhurojnë Allahun Azza wa Jall, edhe me lajket zbresim prej qelli, wa ruhu fiha bi idhni rabbihim, e në mesin e tyre edhe Gjibrili
alayhi salam zbret në tokë edhe Gjibrili alayhi salam me lejen e Allahut azza wa jall min kulli amr zbresin me çdo çështje që është caktuar prej Allahut azza wa jall në natën e kadrit caktohen gjitha gjërat që do të ndodhin brenda vitit dhe ky është caktimi i posaçëm i veçantë por dallim nga ati caktimi i cili është i caktuar para se ta krijon Allahu tokën edhe qiejin caktohen gjërat edhe një herë nga nata e kadrit e këtij Ramazani deri në natën e kadrit të Ramazanit i cili do të vijë caktohet risku caktohet e gjeli dhe caktohen gjëra tjera. Në natën e kadrit, Allahu Azza wa Jall i cakton ata njerëz që kanë arrit këtë natë të kadrit të këti Ramazani e që do të arrim edhe natën e kadrit të Ramazani tjetër. Mirë po registrohen edhe ata që e kanë arrit këtë natë të kadrit të këti Ramazani e që nuk do të arrin natën e kadrit të Ramazani tjetër vetëm Allahu e di sonte ne jemi këtu të tubuar a do të tubohemi në vitin e ardhshëm vetëm Allahu e di a do t'jemi gjallë në vitin e ardhshëm vetëm Allahu e di atë që e kemi të sigur atë që e kemi para vetës atë duhet të shfrytëzojm për hir të Allahut Azza wa Jall tha Allahu në përfundim të kësaj sure salamun hiya hatta matla'il fajr kjo nat është selam kjo nat është paqë kjo nat është me gjitha të mirat vazhdon mirësia e saj deri në mëngjes andaj se cili prej nesh qoftë kjo nat apo edhe pak ne që kanë ngelur të mundohemi të shfrytëzojmë me ibadet ndaj Allahut azza wa jall me shpresë që ta marrim shpërblimin me shpresë që të afrohemi tek Allahu me shpresë që të ngritemi tek Allahu me shpresë që Allahu të na i falë gjunahet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na porositi dhe na nxiti të gjithë neve dhe gjithë umetin çdo kush i cili e arrin natën e kadrit le ta thot një dua le ta thot një lutje tha Aisha ja radiallahu anha ja Rasulallah nëse e mri natën e kadrit çfar mund të tham çfar duhet të lutem tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam bane këtë dua lutë Allahun azza wa jall me këtë lutje edhe thuaj Allahumme إنك عفو تحب العفو فاعف عني اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني أنا سأشت أبشتير أتهر مون هذا نجوها جسدي لأدي نجوها جسدي لأفلاد نجوها شيبة لدى الله عز وجل أو زب ti e falës, e don faljen, më fal mua. O Zot, ti e falës, e don faljen, më fal mua. O Zot, ti e falës, e do faljen, më fal mua. Kjo është duaja më e madhe, kjo është lutja më e madhe, që ne mund të bëm natën e kadrit, e a ka arritje më të madhe, a ka fitore më të madhe, a ka kënaqësi më të madhe, se Allahu Azza wa Jall të ne falë gjunahet tona. Andaj në këtë natë dhe në çdo natë që ne mundohemi të adhurojm Allahun Azza wa Jall, mundohemi që të arrim të pastrojm gjunahet tona e Allahu të ne fal ato me faljen dhe rahmetin e ti. Ne lusim Allahun Azza wa Jall, Allahu të ne mundson që të arrim dhe të shfrytëzojm natën e kadrit. E Allahu të ne pranon adhurimet e natës së kadrit. E lusim Allahun Azza wa Jall adhurimet tona në këtë natë dhe në çdo natë të këtij muaji të bekuar, Allahu të na pranojë.
Gjitha adhurimet që jemi munduar të realizojmë, Allahu të na e pranon. Elusim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na e pranon namazet tona. Allahu të na e pranon agjerimin ton. Allahu të na e pranon sadakat tona. Allahu të na e pranon hatmet tona. Allahu të na e pranon lutjet tona. Allahu të na e fal gjunahet tona. Allahu të na e pastron gabimet tona. Lusim Allahun Azza wa Jall nga dënimi i ti të na mbron, në Xhennetul Firdaus të na bashkon. Amin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. Astaghfiruka wa atubu ilayk.